Personazhi sotëm në rubrikën retro është aktorja dhe regjisorja Melihate Qena, ku nën regjinë e saj për shumë vite u dhanë qindra shfaqje për fëmijë. Ajo rrëfen rrugtimin e saj drejt artit skenik, duke përfshirë sfidat, por edhe suksese që ka arritur deri më sot. Aktoria dhe regjisorja e njohur e teatrit të kukullave Dodona, Melihate Qena, për shumë vite kontribuoi në rritjen e vlerave të këtij institucioni me anë të shfaqjeve për fëmijë. Ajo vjen nga një familje artistesh me vlera dhe tradita të larta artistike, të cilet me punën e tyre profesionale arritën që artit skenik t'i ofrojnë qindra role prej më të ndryshmeve. Përsa ishte e vështirë për Melihate Qenën ky rrugëtim, i cili i dha emër artistik. Nuk di sukseset a puna, mund mendoj që ajo që ndoshta e karakterizon jetën time, është puna e paljohshme. Puna që e kom bo me shumë dëshirë dhe me shumë përkushtim dhe ato jo vetëm një muaj, një vjet, po vite me radhë, sepse unë e kom gjithë vetën në teatrin e kukullave dhe teatri kukullave është vend ku unë e ndi vetën shumë mirë, ku punoj me dëshirë dhe ku punoj me përkushtim të madhë. Rrethana të atëhershme kohore bënin përcaktimin e drejtimit që duhet të studionin të rinjt. Një gjë e tillë ndodhi edhe me aktoren Qena, e cila studimet e saj akademike i filloi në drejtimin e rusishtes. Ka qenë koha kur tim si individ nuk e mujtë me zgjedhë që ka po dëmë ti, mirë po ta ka caktu komuna ose vendi ku ke jetu, të ka caktu që ka kemë me studiu, për që ka ka nevojë shoqënia, dhe atëherë kanë qenë në opcion 3 degë, biologjia, anglishtja dhe rusishtja. E atër që fa në me rusishtë? Me që unë kom pasë mësu në shkollë të mes me rusisht, atëherë e zgjedha rusishtën, edhe biologjinë e kom dashtë shumë, thoisha në qofë se së më pranojnë në rusisht, atëherë do ta studioj biologjinë. Vishdo e kaluar zgjën kujtimet të thella në mendjen e saj. Ajo rrëfen edhe për studimet kushtuar aktrimit, si dhe zgjedhjen e këtij profesioni që e bëri të njohur, jo vetëm në vend, por edhe më gjerë. Studiu rusishtën, kur u hapë një konkurs për aktrim. Pranohe një klasë e tanë në Beograd duhet shkonim dhe unë u lajmërova më të për si një farë satisfakcioni, kisha dëshirë dhe thëjsha ajde nashti së më pranojnë dhe kryhët me që ato një dëshirë e kom... Që ki pasë më tjenë? Që e kom pasë, po që s'kom mujtë mu registru edhe me qenë një farë qëtësie më rëndshme për mu. Po për fatë më pranun, zdi për fatë mira, për fatë të keshë më pranun dhe në basë përfundimit të aktrimit, unë erdha në teatr si të gjithë shokët e mi, kanë qenë 5 vetë kemë qenë, 4 djemë dhe unë, dhe për që dija ta u pranun gjithë, mu më thanë që s'kanë nevoj për mu. Mas 4 vitesh, unë në studimet Beogradit, tu e këshin kryt 2 generata shkollën e lartë pedagogike, kështu që i këshin aktoret e moshës time veçt punësume. Edhe drejtori atesh më tha, s'kem nevoj, për thash punë bursin e ku ma prej teatrit, si s'kem nevoj. Tha, po s'ashtë me ranë si bursi, mund që ndroshën që ose donë, po nevoj s'kem. Thash, jo, mas i s'keni nevoj, ditën e mirë. Tha në gjithë dherin dhe, thash asë dherin 5. Edhe dolla, aqë ka qenë lidhje ime me teatrin kombëtar. Karriera e saj profesionale është mjaft e begat. Ajo pati rastin të jetë edhe me simdhënëse e rusishtës për të vazhduar me vonë punën e saj edhe në radiotelevizionin e Prishtinës. Në televizion ka qenë viti 1974, kur u punsova në televizion, dhe prej atëherë kam lajtë në televizion deri sa unë bëllë televizion, në 1990, kur
gjithve na të punë prej punës. Dashuria për artin skenik ishte e madhe. Për të, vite me radhë, kukulla të bënë shumë fisnike të natyrës së butë dhe për kujtesjes. Në ndërkohë, vitin 86, u patformu teatri e kukullave, ku unë u kyqa në teatrin e kukullave, mas një 6 mujsh, që kanë punu grupi me një profesor të Zagrebit, Borislav Markshić, ka qenë një profesor një erudit një njëri që e ka studiu regjinën Prag, që ka qenë njohësi mirë i teatrit, dramaturgjin, regjin, që ka qenë në atë kohë edhe drejtori televizionit dhe i ka lëshu gjitha, edhe regjisori njohëtën edhe, mirë po i ka lanë gjitha punë dhe ju ka përkushtu teatrit kukullave. Dhe me njerë, në qënë takimin e parë me atë njeri, që ka qenë një enciklopedie gjallë, u kuptum shumë mirë dhe ai tha mirë, jëm i qetë sepse teatrin e kukullave pe jo ndurë sigurta. Dhe deri para luftës në Kroaci, kënë bashkëpunu vazhdimisht, mirë po lufta i ndëprejve të gjitha lidhjet dhe kështu që dashtë i pa dashtë, u deshtë të vazhdoj vetë punën dhe me ato pak një guri që kisha, po me shumë dëshirë dhe me shumë bulnet për të mësu, për të që gjanat sama për para, për të fitu dituri gjitho ditë atërë mora literaturë gjanë me që disha dhe rusishtën dhe dhjet që ata e kanë një teatr jartë zakonisht për mirë të kukullave. Në sy, qëpar vendosë Marije, i njëti si para 30 vitësh! Shfaqet e ndryshme ishin ato të cilat u dedikoheshin femijeve, përsa ishte interesimi tyre që të vinin dhe t'i përcillnin dhe gjitha ato që i pishin dikur. A jeni gati? Po! Po! E po të tërhejshim tani! Hajde! O! Dhe shfaqet e mija të para, normal që dihet literatura jone, varfër për fëmijë, dramaturgjia jone për fëmijë, dhe më është dashë shpesher t'i dramatizoj tekstet vetë dhe burimet që i kam gjithë për shfaqet e mija kryesisht kanë qenë nga thesari popullor, sepse aty mendoj që gjindet një begati e madhe, një përvojë e madhe jetësore, e cilja gjithmonë është e mirë se ardhëm për gjeneratat e reja. Dhe në shfaqet e mija gjithmonë kam pasë kujdes që të kene edhe një porosi, po marë parasysh që shumë njohës të teatrit e të pedagogjisë tonë se nuk duhet të ketë, duhet të lamë të mitë lirë që të vinë në përfundime të ndryshme me dëshirën e tyne. Unë me gjithat kompendu që me që ne kemë vetëm një teatr dhe që s'kemë ljarushit madhe të temave dhe se kemë atë komoditet të bojmë eksperimentit të ndryshme. Realizimet e saj artistike gjithmonë janë shpërblyer jo vetëm me duar trukiqe nga publiku, por edhe me shpërblime të ndryshme nga institucionet e vendit, duke vlerësuar lart punën e saj në skenë. Këtë vit, me rastin e ditës së fëmijëve, Ministria e Kulturës i ndau çmimin për vepër jetësore aktores së madhe Melihate Qenës. Po ashtu, një çmim të tillë mori edhe me rastin e ditës ndërkombëtare të teatrit. Dikur i peshin shfaqet gjdo të shtunë nga një shfaqe. Tash jepim gjdo të shtunë, po i kem tash, nga dy shfaqe. Mirë po tash në krasin me ato vitet e para, kur ne duhet t'i lutëshim fëmijët, daljem t'i lusim, hajde një shfaqe, sepse ata nuk dishin që ka shfaqe me kukulla. Gjithmonë kom pashë, më shikojshin me ata syte që ditëshëm, me atë që kimin e që ditëshëm dhe thëshin, a janë ato, a është leci edhe cima, thësha, po sështë leci e cima, po janë kukulla, po qëka janë ato, a është farë qërkuzja, qëka është, hajde njerë, shikoni, dhe shpeshëm ka ndodhë që unë i kom pagu 4-5 biljeta, por me hyja ta mrena,
dhe një shpesh kom hasë dhe në pak mos marveshje me trupën, pse po gjojmë për 4-5 vetë. Mirë po unë ju kom spjegu aty një që ne po e trasojmë një rrugë, një po hapim një rrugë dhe asë njëherë nuk është ajo e letë, është shumë e vështirë. Mirë po, tash ne nuk duhet, mund të rrim edhe pa reklam fare, sepse tash në ofronë shkollat, në ofronë qeve vetë, edhe në pyshin për repertorë, në vetëm i qonë. Në po kanë interesit? Po, absolutisht. Një tjetër çmim me të cilin u nderua aktoria Melihate Qena është Unaza e Katit, çmim ky që ndahet në emër të artistes shqiptare Katarina Josipit, e cili ju dha me rastin e ceremonisë së manifestimit takimit të Gjeqovit 2015, që u mbajt në tetor të këtij viti në Zym të Hasit. Ai çmim ka qenë në të vërtetë mësojshin që do ta marra çmim edhe para 3 vitesh e subo, mandej vitin tjetër do ta merr këtë vitës, kështu që për herë tretë e mora. Dhe në fjallën falimderuse thashtë që së është ferë me madonë tri herë këtë qëmim veç mu, normal me shaka. Për mu është shpërblimin që e kom marun dhe që më ka majt, ka qenë duar të rëkitja, pa, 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 farë. Ata e në vërësuesit më të mirë? Gjësësi, edhe pa një pozë trejsh me kështu. Ajo vërtet ka qenë, sepse sa do që të më kishin dhanë të kisha pritu në shpërblimin, sigurisht që do të lejesha këtë punë shumë maherët. Dhe në një punë të tjetë nuk pritën shpërblimet. Shpërblimet vinë ose nuk vinë, mirë po ajo që ka e knaqë njerë ju me siguri këta njerës që mirën me këtë punë, është publiku dhe unë zdia e kom meritu, t'ju them të vërtetën, sepse unë e kom njoftë atë aktore, ajo ka qenë një aktore shumë e madhe dhe të bashkë një krasim me sasaja dhe me e, në duke të vetja shumë e vogël një krasim me te. Ashtë më parë që unë pak kom lujtë në teatrë, s'kom lujtë edhe shumë rojtët, sepse kom qenë e përkushtumë i trejtë në teatrën e kukullave. Dhe unë i kom pru disa fotografi këtu të disa roleve që i kam lujtë në teatrë. Dhe që kjo është në Orestjen, ku kom lujtë Klitë Mnestrën, më ndej kom lujtë në Dashurit e George Washingtonit, këtu në teatrin Dodona. Më ndej, së fundi kom lujtë pak ma shpesh, kom lujtë shumë në shfaqet e Bekim Lumit, gati në se cilën për shfaqeve të ti. Dhe më të them që jam një farëlloj aktore preferuar e ti. Dhe pra ta bësh një krasim me Smeje dhe Katit, mendoj që ndoshta nuk e kom meritu këtë zvija, e kom meritu këtë shpërblim kaqë të madh, sepse është një aktore jashtë zakonisht me merita të madh, me kapacitet të madh dhe është një tragedi e madhe që ka shku shumë herët, ajo ka vdekë në moshën 42 vjeqare atër kur ka mujtë më shumë të mjë dhe në skenës shqiptare. Dhe ajo, kur ka dalë në skenë, besoni që ka shkëllqyë skena, e ka përfitu publikun me njëherë, ka bo për veti. Zani saj nuk ka qenë zaj rëndon, dhe ka qenë si orkestrë, si një za ku janë një të gjitha instrumente dhe melodive. Aktoret dhe regjisoret si Melihate Qena janë të ralla. Kjo aktore do të mbetet emblem brillante e artit skenik për kontributin në skenën teatrore për femi. Ndryshe, nën regjinë e saj u luajtën shumë shfaqe, ku disa prej tyre janë: Kësul Kuqja, Qeni që nuk dinte të le, Elefanti Kureshtar e tjera, shfaqe këto të cilat u vlerësuan lartë nga njerëzit kompetent të artit skenik.